Dermatologët thonë se nemës së shumti bëjnë gabime. Nëse lëkura e duarve tuaja është e thatë, mund të shfaqen lehtësisht çarje dhe kruajtje, ose ndjesim pirje. Fatmirësisht, ka një zgjidhje për këtë problem, i cili sidomos gjatë dimrit, mundon një numër të madh njerëzish. Kur lani duart, përdorni një sapun të butë hidratues dhe më pas aplikoni një krem cilësor në duart tuaja, që do të ndihmojë në ruajtjen e shëndetit të duarve. Megjithatë, ajo që duhet të keni parasysh është se nuk ka rëndësi se kur i aplikon ato. Dermatologët thonë se kremi për duar duhet të aplikohet sa më shpejt, nëse nuk është e mundur më njëherë pas larjes së duarve. Dermatologja Whitney Bivnis thotë se është mirë që nëse aplikoni kremin 2 minuta pas larjes, ose duke përdorur desinfektues, mund të aplikoni në lëkurë sa më shpejt e jetë mundur. Këshillon një dermatolog, kur bëhet fjalë për zgjedhjen e një kremi, rekomandohet përdorimi atyre që përmbajnë vajra ushqyes ose gjalp, që janë të pasura me acide yndyrore. Përdorni një krem hidratues duarsh me pomada të vërteta tradicionale. Këta hidratues mund të nxisin zhvillimin e bakterëve të mira, thot mjekja e familjes Kate Shannon.